Kryesia e Partisë Socialiste e mbledhur në orët e vona të pasdites së dhënjes miratoi kryetarët e komisioneve parlamentare që drejtohen nga majoranca. Partia Socialiste në këtë legjislaturë të re ka drejtimin e 4 komisioneve parlamentare, ndërkohë që një i takon aleatit të saj LSI. Kryesia vendosi pa debate që Fatmir Xhafaj të jetë kryetari i Komisionit të Ligjeve, Arta Dada kryetari i Komisionit të Jashtëm, Eduard Çalsi të jetë kreu i Komisionit të Veprimtarive Prodhuese, Erion Braçe kryetari i Komisionit të Ekonomisë. Ndërkohë pritet që kryesia në një tjetër mbledhje të vendosë për kryetarin e Komisionit të Sigurisë, nëse do të jap LSI-s apo ndonjë aleat tjetër, por një mundësi është edhe vendosja në krye të këtij komisioni Spartak Braos. Në mbledhje me dyert të mbyllura që zgjati për rreth 45 minuta, u vendosi Evangjel Dule, kreu i PBDN-s, do të jetë nën kryetari i parlamentit. Kryesia e PS-s vendosi Alfred Pezën nën kryetar të Komisionit të Medias, ndërsa Valentina Leskaj si kryetarin e delegacionit shqiptar në Këshillin e Evropës. Mbledhja e kryesisë propozoi gjithashtu edhe emrat e nën kryetarëve të grupit parlamentar, ata janë Vasilika Hysi, Erion Braçe dhe Taulant Balla. Emrat e propozuar pritet i miratoi grupi parlamentar i PS-s dhe më pas do të shkojnë për miratim kuvendit.